Qeveria është në fazën e hartimit të një pakete lehtësuese fiskale për biznesin, por ekspertët kanë një sugjerim konkret për përmirësimin e klimës ekonomike. Sipas tyre, qeveria në analizën e saj duhet të vlerësojë ekonominë, duke e parë atë me vendet e rajonit, si Shqipëria ka humbur konkurrueshmërinë. Ne nuk duhet ta shikojmë sistemin vetëm brenda Shqipërisë. Ka kohë që kërkohet që të jetë një sistem i krahasueshëm me vendet e rajonit. Nuk është pa qëllim dhe pa ndikim fakti që çdo diferencë që ne kemi në sistemin ton fiskal, kur jemi shumë të ngarkuar se fqinjit tan, kjo reflektohet në një zvoglim për sa i përket investimeve tuaja direkte ose konkurrueshmërisë së biznesit shqiptar. Çfarë element fiskal, çfarë nivel takse ka të avancuar Kosova që ofron me Evropën apo Shqipëria dhe të mund të dy vendet të ecin në njëjtin drejtim në mënyrë që investitori kur niset nga Roma, Brukseli, Londra apo Washingtoni të shoh numrin e konsumatorëve dhe të kapërcej problematikën që lidhet me manovra fiskale apo elemente të tjerë kësaj natyre. Por ekspertët e rëndësishme është që të ketë një sistem fiskal të qëndrueshëm, me qëllim që t'i ofrohet stabilitet sipërmarrësve. Është një shifër që ne e përmendim shpesh, janë bërë mbi 100 ndryshime në sistemin fiskal tatimor doganor, çka e bën pothuajse të pamundur një biznes që të orientohet qoftë me një biznes plan afatgjatë që ai ka bërë. Për disa sektorë me interes kombëtar që mund ndikojnë më shumë në rritjen ekonomike se sektorët e tjerë, kanë parasysh sektorin e transporteve, kanë parasysh sektorin e ndërtimit, mbi të gjitha kanë parasysh sektorin e fasonit ose turizmin në përgjithësi, mund shikojnë dhe disa lehtësira fiskale. Për të bërë sistemin më funksional, më operacional, më të zbatueshëm, më të kuptueshëm për vetë komunitetin e biznesit, do të ishte dëshueshme që të kapërcehen fraksionimet e krijuara mbasi pështojmë arbitrarisht, formalisht numrin e bizneseve, por po mbledhim më pak të ardhurë. Ky është shqetësimi që duhet të ketë qeveria dhe çdo taksapagues. Në total parashikohet se janë 350 sugjerime që kanë bërritur nga ana e biznesit në drejtim të Ministrisë së Financave, ndërkohë pritet që deri në datën 20 qershor të paraqiten edhe propozime të tjera.